Pas pasaportave, një tjetër koncension po mbyllet. Bëhet fjalë për koncesionin e prodhimit dhe operimit të pullave fiskale, i cili ka nisur të menaxhohet nga privati nga viti 2011. Ndërkohë që dhjetori i këtij viti është afati i fundit i përfundimit të kontratës. Do të jetë shqipshkronja e letrave me vlerë personi juridik publik në pronësi të shtetit i cili do të realizojë këtë shërbim në të ardhmen dhe që e ka pasur këtë shërbim edhe përpara se të koncesionojë. Por ndryshimet ligjore që po diskutohen nuk parashikojnë asnjë rishikim tarife. Aktualisht, kostoja e pullave fiskale që ofron subjekti privat tejkalon disa herë tarifat mesatare në rajon e më gjerë. Këtë fakt e përforcoi edhe vetë ministri i financave. Ky ka qenë një koncesion i kushtueshëm. Dhe qëndrimi ynë para prak, por do të ketë për llogaritje më të detajuara, është që në të ardhmen do duhet të ofrohet me i kosto më të ulët se që ofrohet aktualisht. Konkretisht, në Shqipëri paguhet 22 euro për 1.000 copë cigare, në Kosovë paguhet 2 euro për të njëjtën sasi, ndërsa në vendet europiane 3 euro. Pulla fiskale vendoset ndaj disa produkteve, si që janë duhani, vera, bira, kafeja, kur ato hidhen për konsum me qëllim shmangjen e kontrabandës. Por Ministri i Financave paralajmëroi se edhe një tjetër koncesion do të mbyllet. Një koncesion tjetër që është koncesioni markimit, për të cilin ne po ashtu po ndjekim procedurat që të shkojë drejt mbylljes. Dhe edhe ai është një koncesion që shkakton kosto tek karburanti. Përfundimi i disa koncesioneve dhe kalimi i shërbimeve nga privati tek shteti, nëse nuk shoqërohet me rishikim të kostove për bizneset apo qytetarët, nuk është gjë tjetër, vetëm kalim i një monopoli nga një dorë në tjetrën.